Kemi diskutuar shpesh për sa i përket varësisë që ne kemi nga telefoni, nga laptopi, nga tableti, nga teknologjia në përgjithësi, por përveç atyre dëmeve që kemi folur për mënyrën se si ne qëndrojmë, për sytë, ndoshta edhe për qëndruarit shumë gjatë në zyrë, sepse dhe lloji punës tashmë nga kompjuteri ka ndryshuar, është bërë më më e zakonshme. Gjitha këto duket që kanë sjellë imazhin e atij njeriu, i cili do të jetë pas 800 vitesh, me shumë ndryshime në fizik. Mindi e kanë quajtur. Mindi ka emrin, emërtimi që i kanë vendosur. Me ndryshime sikurse e cekëm dhe në fillim Flori, me një shpinë ndryshe, duar ndryshe, gjitha këto përshtatura me teknologjinë dhe me mënyrën se si ne sillemi sot dhe kemi një se si e kemi aktivitetin tonë përditshëm. Sa është sa ja kanë arritur ndoshta në këtë parashikim edhe ku janë bazuar për të folur edhe vetë me të ftuar i sot në studio. Ilvi Begolli, mirëmëngjes, fizioterapist, kënaqësi që të kemi. Ermand Mertenika, është sigurisht e keqë. Inxhinier biomjekësor. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju duket i frikshëm apo jo? Pa me të kemi pas, ne? Apo s'kemi pse frikësojmë më shumë? Po, e pash pa kur hyra, në fakt, me të drejtën, po, pa tjetër, në basë është një prototip pak shumë egzageruar. Mund, me sa mbaj mund, para një dy vjetësh kanë zirë, po prap një model të kësaj natyre, dhe që një zonjë, një gocë, në fakt, e krusur me sy të dalë, me emrin Ema, tani kam bërë Mindi. Kështu që mendoj që pa tjetër që teknologjia aktualisht po e transformon njerëz, dhe kjo është e vërtet, në basë jo vetëm nga fakti posturës edhe qëndrimit, por edhe proceset të tjera që ndodhin vazhdimisht të individet që rinë për një kohë gjatë, probleme me qarkullimin e gjakut dhe kështu më radhë. Unë do të them mbase disa simptoma na kanë filluar që para, do të thënë na kanë filluar rish që para se do të thënë që pasi të mendojmë ne që do ndryshojmë kaq shumë. Ne shikojmë fëmijë të cilët moshën 12-13 vjeç shfaqin problematika dhimbje të qafës, dhimbje të kurrizit, probleme me syt, shfaqin kontraktura muskulare, ndryshime të strukturës si pasojë qëndrimeve të gjata. Patjetër që një trup që të modifikohet në këtë lloj mënyre do kohë edhe vite në thonë. 800 vite? 800, mjaftosh. Por, le themi, është si pasoj e postur, dhe më thonë, kjo i model dhe kjo i mash që ju keni pareqitur, është si pasoj e posturave të gabuar. Si e brisë të pa. Rime shtyllën kurrizore drejt, se ne përpiqemi. Por, ne... E umbasim për të fillem dhe rëndohemi për tek letra. Qiko, unë e kam ditën të shtrirë midis spitalit, komtares... E di, për ne po them. Jam po thuaj se gjithë kohës lëvizje dhe nuk është se kam dhe ka shumë kohë që të rrimë e telefon. Trishme telefon. Me gjitha të, pa tjetër që truje me kalime në kohës dhe moshës bje, kjo nuk do të thotë që telefoni është një nga këto shkaktaret, ne qitmonë kalime në grupë 10 vjeqare, shku vazhdimisht... E që dhe puna në zyrë, që ka ndryshuar puna me kompjuter, digitalizimin... Ja, se dhe asgjerojnë bisedën, po të përfshim edhe Ermandin. Si të duk, ky planifikim ose ky prototip, në fakt, aktualisht... Dhe si e kanë sjellë, faktikisht, kjo ishte diçka ose më sakt një impakt që edhe mund normalisht që më atraktoj për vetë faktin, sepse duke pasur parasysh që teknologjia aktualisht po zhvillohet në mënyrë galopante dhe progresiv. Kuptohet aktualisht që personat ose qytetarët janë ose më sa komuniteti është i përqendruar më tepër tek pjesa e telefonit, gjithashtu edhe tek pjesa e digitalizimit, tek laptopi, tek programimet, gjithashtu edhe teknologjia që progreson vazhdimisht. Ajo si strukturë imazhi, domethënë ajo ishte ndarë në disa kategori, domethënë pozicionimi për shembull fjala vjen i telefonit, sepse gjatë gjithë kohës teknologjia ne po na bën introvert, që do thotë po humbim aktualisht atë sensacionin e shoqërisë, pra dhe më saktë jemi përqendruar gjithmonë tek pjesa e digitalizimit, pra gjithmonë kërkojmë informacion online. Qartë. Qoftë për informacione të ndryshme, qoftë mjekësore apo qoftë të teknologjisë, dhe kjo po na bën shumë pronë. Po, nga ana mjekësore si ka mundësi që ne mund të përfundojmë ashtu? Sepse unë mund ta konsideroj si një tip metamorfoze që ndryshimi, sepse teknologjia është ajo që po na që po aktualisht indikon ose më saktë po e bën këtë pjesë, domethënë. Është një induktancë që po ndryshon e njeriu të darwiniane që po në rastin ne nga majmun hoqëm leshin dhe do përfundojmë kështu. Por mund të jemi pikërisht në ata, po e them në trajt, domethënë mund të jemi një lloj një far majmuni shumë i avancuar në aspektin e teknologjisë. Ermand, faktikisht po. Në duke pa pra siç e përmenda, duke pasur parasysh që gjithkohon jemi duke përdor smartphones që kërkojmë informacion apo ajo pjesa e krau që ishë në form 90 grad, pra form këndi, që gjithë kohës jemi për shumë duke operuar ose procesuar pikërish në kompjuter, me anë programimeve tjere.
plus edhe pjesa e cervikalit e qafës gjatë të cilës të jemi gjithmonë. Gjithashtu, unë doja të ndalesha diku. Ti si inxhinier biomjekësor, a mendon që shkenca vërtet e ka sjell, e ka projektuar ashtu sikur se duhet? A ka të mundësinë shkenca që ta projektojë? Unë mendoj që ky është një prototip që 90% është i sakt. 90% është i sakt. Mendoj unë faktikisht, sepse duke pasur parasysh edhe analizën gjatë së cilës personat janë gjithmonë të konvergjuar tek pjesa e laptopëve, tek pjesa e telefonëve, apo në botën e teknologjisë, ndodhin ndryshime vetë në posturat. Edhe pse flasim për 800 vite, ëh, se ndoshta kjo është në sensin që për ta evituar do të bëjmë një brendë, duan të bëjmë bashkëbisedim. Si skeptik. Për mendimin tim është pak i egzageruar, më thën drejtën, sepse pak apo pak si shumë. Pak, mbase mund të jetë për të futur pak frikë njerëzve. Ku është më shumë egzageruar? Që ne të marrim një pozicion kështu të kërrusur me qafë, me një pozicion duhet që ju ta kaloni gjatë gjithë jetës tuaj në një, domethënë në pozicione të caktuara që realisht ta modifikoni kolonën apo strukturat e tjera trupore. Është vërtet që ne edhe tani kemi hequr disa le të themi diagnoze, për ku na vjen një pacient i ri me një dhimbje qafe, nuk themi më ka një spondiloartroz apo një problem të natyrave strukturore, po themi ka një text next syndrome, do të thonë një sindrom me një qafe e cila qëndron gjithkohës në një pozicion caktuar me telefon apo me një kompjuter. Do të thonë, kemi futur disa terminologji që kanë lidhje me teknologjinë dhe kemi hequr disa diagnoza në thonjza tani nekteku është një ndryshim i nektek. Qartë. Po, është një ndryshim i këtyre 500 viteve se dua që të kuptoj. Ne çfarë ndryshimi kemi nga njeriu i 800 viteve më parë? Që të mendojmë që ky njeriu që do të vijë pas 800 viteve, nëse do thuash nga ana flas nga ana fizike, nga ana fizionomisë, ka një ndryshim shumë të madh. A pra s'ka një ndryshim shumë të madh? Patjetër që pozicionet caktuara të detyruar si pasojë telefonit, kompjuterëve etj etj, sjellin disa le të themi simptoma ose disa fenomene inflamatore acarimi në trupin ton, që ka lidhje pikërisht me një proces ditor që kryesisht sot të rinjt edhe fëmijët po e bëjnë pothuajse me orë të zgjatura. Pra po qëndrojnë gjatë në kompjuter, në iPad, në laptop etj etj dhe janë më pak të prirur për të bërë aktivitet fizik. Okej. Okay. Patjetër që ne nuk na vjen një fëmijë në këtë lloj pozicioni. Jam dakord, po apo një pacient në këtë lloj pozicioni se do kohë që ti të transformosh strukturat e tua kockore, trupore etj etj. Por që patjetër pozicionet e detyruara janë të prirura që ne të na fillojnë disa simptoma që duhet të marrim. Se ne po themi kështu, pas 800 viteve mjekësia mund të nxjerrë edhe zhvillim aq të mëdhasa që ti gjithë këtë transformim ta rregullosh. Siç ka dalë për shkakun për skincare-in, për lëkurën. Patjetër që po. Por ja për shkakun që tani investim. Faktikisht unë po mendoj edhe këtë pjesë, ndakord, unë jam e mbështes Ilvin, domethënë në pjesën e analizës, por është si puna e kësaj koncepti, për shkakun nëse kemi një fëmijë të i cili sapo ka lindur, kuptohet aktualisht, nëse fëmijës për shkakun fjala vjen do mundosh që t'i japësh një telefon, gjithkohon do qëndroj në një posturë gjatë të cilës është i përqendruar duke parë, ose siç ishte edhe pjesa e strukturës kafkës që ishte pak më madhe dhe pak më trash për shkak të valve elektromagnetike për të bërë të mundur mbrojtjen e cerebralit të trurit. Edhe kuptohet, domethënë, siç është një fëmijë i vogël i cili qëndron në këtë posturë, atëherë struktura kockore, nuk është vetëm si postura e drejtë, kifoza do jetë shumë e dominuar në një moshë më të madhe. Të njëjtën gjë aktualisht unë e konsideroj edhe me teknologjinë, sepse duke pasur parasysh që fëmijët e vegjël sot e përdorin smartphone-et, që do të thonë që një vjeç apo dy vjeç u jep telefoni dhe fillojnë edhe thjesht i bëjnë touch ekraneve apo që ata të cilët kanë pasion teknologjinë, po themi pikërisht ato që përdorin lojet elektronike ose në anë të PC-ve, ose gjithkohon duke qëndruar në kompjuter, në laptop duke parë filma, duke bërë programime etj etj, po vazhdoi për moshën pak më të madhe, kuptohet që dhe ndryshimi fizik do ndodhi. Sepse për shkakun mendi thonë që ka trurin më të vogël. Po, ka kafkën edhe kafka i çik i cila është më trash për të bërë të mundur mbrojtjen. Po, për të bërë të mundur mbrojtjen. Bebet e syrit, Po, eyelids të cilët janë domethënë për shkak të rrezatimit. Po. Për shkak të rrezatimit edhe dritës, se siç e dim drita është valë elektromagnetike. Edhe këto krijohen vetëm në mënyrë natyrshme për të bërë të mundur mbrojtjen ndaj efekteve të jashtme. Për shembull, pse thuhet kafka që është më trash? Edhe truri pak më i vogël për shkak sepse ne kemi të bëjmë me rrezatim elektromagnetik, të cilët ajo tenton edhe që të kryejë përshtatje dhe mbrojtje ndaj. Pra gjithë se truri vetë dim
është struktura më e madhe neuronike që ka energjinë më të madhe. E cila pak më përpara dhe e tham që ndoshta mund të shërbejë si një mënyrë për të parandaluar ose që të jemi më vigjilent apo më ndërgjegjshëm përse përket këtyre. E shihni këtë gjën ose e shihni këtë trendin sepse Tilvi e Ceke që fëmijët në mosha të reja, pra në fëmijët pra në moshë të hershme më sakt, kanë probleme me shtyllën kurrizore, me posturën, pra prindrit janë bërë më të ndërgjegjshëm. Prindrit janë bërë më të ndërgjegjshëm. Por prapë lënë tek tableta. Shikoj, sigurisht që sot ne shikojmë prindër të cilët nuk, domethënë, kanë një ditë stresuese të lodhshme edhe për qenë çik më të qetë për mos më marr shumë me fëmijët. I jave një teknologji, në thonë se një iPad apo një telefon, edhe përgjithsisht fëmija fokusohet aty me orë të gjata apo me për periudha të gjata dhe fëmijët, prindrit janë çik më të qetë, qoftë edhe për të bërë një muhabet me njëri tjetrin. Jemi mirë telefonin kalamajve dhe ndërkohë ne trim çik qetë. Që në fakt nuk duhet jetë ashtu. Megjithatë, unë i do të thonë i referohem pak a shumë çfarë shikojmë në jetën reale. Më thënë, përpishem gjithmonë të jem shumë realist edhe me prindrit kur nësillën fëmi me problematikat që vinë si pasoje përdorimit lartë teknologjisë, apo një farë, le themi, jetë deri diku pak sedentare, që fëmijët nuk dalin më, nuk luajnë më të lagja, se kanë, më thënë, për shumë... Dhe shumë faktorë. Si e dhe ti për shumë, se ti e vetë prind? Si e menagjon? Si e dalun? I praktikon këto që the? Shiko, përpishem që ti praktikoj sa më shumë, pa tjetër që kalemaj kaloj një periud të ditës në kopësht, ku unë mendoj që edhe kopështë duhet ketë një obor, një hapsir, në mënyrë që të zhvillojnë disa lojra, si që kemi zhvilluar në dikur, që të jenë më atraktive edhe për anën fizike, dhe pa tjetër që pjesën pastaj në bas dite përpishem që gjithmonë të më thënë të kryoj procese argëtuese, mbase zhvilluese, etj. Pa pasur shumë lidhje me teknologjinë. Kjo nuk po të them se është e pamundur. Patjetër që është e vështirë, është shumë më tepër më e vështirë se sa është në të thënë. Shpresoj që, do të them, ata që kanë fëmijë ta kuptojnë edhe e dinë se për çfarë po diskutojmë. Por unë ju thash parë se jam pak realist dhe përpishem që gjithmonë diskutimet dhe bisedat i bëj konkretisht me prindrit, duke pasur parasysh që si kanë qenë një grup fëmijësh para 10 vjetësh dhe si janë tani. Pra çfarë shikojmë ne realisht tani, duke krahasuar me një 10 vjeçar apo 15 vjeçar më përpara. Pra si na vinë neve rastet. Pra neve kemi komplet një do të thënë një statistikë nëse do ta shikoni është shumë e lartë e lidhur me problematikat që teknologjia sjell në le të themi para 10 apo 15 vjetësh. Dhe sa ka ndryshuar? Po ka ndryshuar, prandaj po them që ka ndryshuar shumë. Domethënë, neve shikojmë fëmijë obez shumë, shikojmë fëmijë të cilët janë jo shumë komunikues dhe le të themi atraktiv dhe në marrëdhënie të dhe në biseda. Nga pjesa që kanë qenë përqendruar në ekran, s'kan pas komunikime dhe në komunikime. Edhe kur na vinë, domethënë vërtet ankohen për një dhimbje shpine, po ti shikon që ke një individ apo një fëmijë i cili nuk është shumë bashkëpunues me doktorin apo me terapistin, duke thënë që më dhëm këtu, më dhëm aty, domethënë shikojmë që ka dhe probleme të tjera përveç situatave të cilat janë të lidhura në mënyrë të drejtpërdrejtë me anën fizike. Pra s'është vetëm fizik. Ama, pa tjetër që ne shikojmë sot fëmijë 11 apo 12 apo 13 vjeç me probleme fizike. Kjo është shesuse. Do të thotë që rastet janë më të rritura dhe do të thotë që teknologjia ka ndryshuar fort. Dhe si ndikon, domethënë si njerëz të tjerë, krahasimi pikërisht pra i njerëzve të cilët kanë qenë në qytet 100 vjet përpara, po themi edhe në post 800 vjet, pra pas më vonë, kuptohet që ndryshim, unë mendoj që ka ndryshim, sepse teknologjia në 800 vjet përpara nuk ka qenë kaq e zhvilluar, kaq e avancuar. Kurse me kalimin e kohës po zhvillohet në mënyrë progresive. Kjo do thotë, personat aktualisht kanë qenë, mendoj, që edhe fizikisht kanë qenë më mirë. Pra edhe postura dhe qëndrimi i tyre ka qenë më mirë. Kurse tashmë është teknologjia duke pasur parasysh që ka hyrë fuqishëm. Për shkak të thotë dikush, mund të thotë dikush. Në atë kohë shkruaj shumë letër. Shkruaj shumë në letër, jashtë mase. Dhe po e njëjta gjë është, po e njëjta posturë është. Se nuk ka ndikuar është nuk rrihen gjatë, nuk rrihen gjatë. Se s'kishte bëj asgjë tjetër, vetëm do lexoje dhe do shkruaje.
Ashtë e vërtet, por ideja është, në fakt e për të shkruar, do më thënë, një letër, apo një, si që ka qenë për para, nuk ka qenë një koqë, ka qenë gjatë sa që të punojë një kompjuter. Jo e kam qenë pëse nuk ndikon në postur. Ndikon, ndikon. Ka ndikuar. Ka ndikuar. Do më thënë, e gjemë në sot atë problem të këtë kënjëri ju sot. Pa tjetër, por vetë procesi, për shumë, që pëse ti e një person që rejë gjatë në telefon, ti shkarkesë më të madhe ke këtu, tek gjishtat e mdej, tek bryllat, edhe kur jeni stërë laps, kur jeni stërë laps, ke një pozicion të tjetër, po gjithsesi krahu jot lëviz. Se është si për të marrë për shume atë njeriu që dikur ngrinte gurët edhe shkëmbind. Po, edhe po ta shikojmë në mënyrë të logjikshme kanë qenë edhe më të shëndetshme edhe fizikisht, pra edhe në aktivitetin muskular, pra bësh një farë mënyrë workout në mënyrë të natyrshme. Kurse tashmë nga që njerëzit edhe teknologjia po zhvillon në krijimin e robotëve, e sistemeve bionike, domethënë prototypes, robot prototypes, pse po bën këtë? Që njerëzit pikërisht të jenë gjithmonë sa më sedentar dhe produktiviteti tjetër i marë duke më i mirë duke shfrytzuar potencialin e teknologjisë. Pra, pra, mendova se po mendoj për njeriu që të jetë më i relaksuar. Po, edhe prototipi që është krijuar aktualisht në post 800 apo 1000 vjet, u mendoj që është që zë vend, domethënë. Faktikisht sepse ne jemi bërë pronë e teknologjisë, pra në sensin që është dominuar, është një dominant shumë e fortë në jetën tonë. Po duket sikur ka një lloj dhe ndryshimi, edhe shoqëror. Njerëzit po shkojnë pak edhe tek natyra. Ka një lloj transformimi. Për shembull, mua më ka bërë vetë për shtypje, nëse vetëm si eksperiencë personale, në një vend të Europës, i cili është pjesë e Mesdheut, më bëri për shtypje njerëzit shumë elegant, pavarësisht se një vend që hahet goxha mirë dhe hahet jo shumë shëndetshëm. Duhet ta themi. Shumë elegant, nuk po pinin duhanin. Për cilën shtet e ke? Për Spanjën. Në Spanjë, në Madrid, më bëri për shtypje. Po flasim në trajt të përgjithshme, domethënë, jo specifike, sepse nuk është thënë që gjithë njerëzit që bënin bravo. Po, është që dieta mesetare është më e mirë. Po edhe ne kemi dietën mesetare. Apo ne kemi dhe jufka, edhe kjo kultura dhe unë mendoj që vendet europiane kanë disa rregulla mbase më strikte për sa i përket përdorimit të teknologjisë sesa vendet tonë, vendet tonë mbase. Si këtu përdoret më shumë, po thua? Kam përshtypjen që po, dhe më thënë përdoret pak shumë pa kriterë. Kështu mendoj, dhe më thënë regulat janë qik më strikte në vëndet europiane se sa në Shqipëri për përdorimin e teknologjisë. Në qofë se neve themi statistikisht që duhet përdorë, ku di unë gjërë në ditë 20 minuta, etjere, etjere. Edhe më mendoj që prindrit janë pak më ndërgjeshëm dhe më të prirë për të marrë informacion për situatet të tila se sa në Shqipëri. Me gjitha të... Ah, janë dhe hapësirët e gjelbërta. Europa e ka... Po janë, se tani mes midis palatëve s'do vraposho. Pra ndaj po them, pra Europa e ka këto hapësire, kurse Shqipëria nuk i ka. Pa tjetër që po, po me qënë se më thua që shikon njerës që janë fitë e kështu, për shumë në Shqipëri, pare shumë e shumë videsh, ka qënë shumë e zhvilluar futboli me lagje. Po. Dhe fëmijët dilin dhe luanin me një lagje, me një lagje. Kjo proces sot është dukur. Ti nuk e fëmi po shpalatit tënë që luajnë me lagje me njëri tjetërin, se luajnë me top. Që dhe thotë, ti këtyre individve në një loj mënyre i ke hequr një mënyrë argëtimi, po që është më shëndetshëm. Aktivitetin fizike dhe mos e për të koncentruar fizike. Me qënë se përmëndë Spanjën, unë e më këtyre dje nga Spanja, dhe më bëri përshtype që disa lagje të reja që ishë ndërtuar, kishën brënda... Mbrëm në tre, duhet a themi, ke arrë në aeroporti. Kishën brënda fusha golfi, fusha futboli dhe fusha tenisi. Dhe ti shikojë, dhe më thonë, edhe... Po për sëri me zdetar janë. Pa tjetër që janë me zdetar. Nuk duhet të them që kulturat tona me të tyre, tjere, tjere, me ushqimi, me të bërët aktivitet sportive, kështu më radhësht, janë shumë në diferencë, flasim gjithmonë në një masë populatë. E kuptaj. Për shumëll, ne në arrestit shumë shpeshëm, lidhemi në përkoferenca dhe unë basë shkoj fligjumë dhe shikoj kolegët e mi që veshën atletet dhe bëjmë vrapër e therotun hotelit sa vinë. Dhe më thënë është pakë edhe pjesë edhe kulturës të tyre. Është pakë edhe pjesë e kulturës të bërit sport. Por që pa tjetër, ne jemi qënje që përshtatemi me këtë modeli. Do përbijgjemi me përshtatemi. Po, Erman, ndyllë. Po, edhe faktikisht, unë gjithmonë kam qënë edhe jam pro e kësaj që teknologjia me kalim në kosë gjithmonë e do të dominoj. Elektronika avancuar, sistemet robotike, do cilë të bërë. Do bisedojmë, do bisedojmë për mërë sërë. Do bisedojmë për mërë sërë. Ok, që është bërë është... Isa Ardhës. E mbyllim programin, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, takohemi nesër përsëri. Mirupafshim.